Proletarii bașchiți, apărnează acțiunii bașchiar. E di, në 100% de la stele se kupi konçatia. Por nuk folët ju, qështja do të mbyllet. Ju duhet të artikuloni vetën tuaj, dhe duhet të fuqizoni vetën tuaj në të mirë. Nëse bashkëbisedoni, të gjitha problemet kanë potencialisht lëvizje. Unë nuk dua të zgjatem shumë, fjala për ju, ose më saktë fjala duhet të jetë për ju sot, dua thjesht të ftoj profesorën e strukturës finore, që në këtë deputim që provuash jo vetëm për qytetin e Beratit, por në të gjitha bashkitjet e popullojnë, ky është i pari konsultim tematik merini në kuadër të hartimit të buxhetit, që bëhet tashmë me një funksion ligjor edhe në vend Këshillit Rinor Vendor. Kështu që, kryetar, starin lutem, çfarë përfaqëson? Projekti Star ka qenë në fillim promotor i reformës administrative territoriale, ka ndihmuar bashkitë të funksionojnë në kushtet e reja. Ju ndoshta e dini, po bëj pak histori, nëse më lejon kryetari. Ka qenë 328 komuna dhe bashki, u pa e nevojshme që të grupohen në vetëm 61 qeverisë vendore. Këto 20 qeverisë vendore kanë tashmë funksione të detajuara me ligj dhe mbështetja aspiranta verinore, mbështetja programe verinore, aq më tepër tashmë të fuqizuar për vitin 2019 dhe nga ligji për rinin, hyn në fushën ekskluzive të funksioneve të bashkisë. Ju jeni bashkë pronar dhe keni bashkë autorësi në një nga proceset më të rëndësishme të qytetit. Nëse ju jeni të vendishëm për rolin tuaj dhe nëse bashkia në komunikim me ju identifikon pikat kryesore të cilat duhet të ndryshojnë për ta zgjeruar perspektivën tuaj, për ta bërë Beratin jo vetëm të jetueshëm për Beratin, por që ne të vinë me gjef, për shkak të marrë një si po është detaj i cili shpjegon diçka që kryetari tha. Ne sot do të kthehemi në Tiranë dhe për të dalë ose për të valur në shtëpinë tonë nga ky mbikalimi apo nuk kalimi në mbyllje të Tiranës dhe deri në shtëpinë e Xhamikut, sigurt do të duhet një orë të shkojmë. Pra, brenda Tiranës, që unë vetëm në shtëpinë time do duhet të angazhoj një orë, karburant, nerva, kohë të vyer që nuk e kam presion, dhe sigurisht nuk është se në këto momente nervozizmi ne i urojmë më të mirë dhe kryetarit bashkisë dhe vërë kryetar. Shpesher themi që nga gjendje dhe pëse të ndodhi kështu, dhe kërë njësot për një orë në erdhëm nga Elbasani, Belqit dhe jemi të duke një sërkuar me ju. Unë do duhet të vi dhe të argjoj të shpesh një orë dhe tim të vi në Berat, se sa të argjoj një orë, po temi nga kilometri një për shkore kilometri në dyrë për dhe qytetit Tiranës. Ju do dhe bëni të mundur që këto vizionet të rëndësishme të kryetarit bashkisë, ta ketë mbështetjen tuaj, të jetë ai ndihmuar edhe me vizionin tuaj për të bërë më të mirën dhe ne na keni këtu. Ne kthehemi në shtëpinë tonë kur vim në Berat. Dhe unë me shumë kënaqësi Beratit si bashki me vizion të jashtëzakonshëm sot në vitin 2022, dhe që falë kryetarit të vizionet të bërë realitet dita ditës, e kemi përzirur si një ndër 7 bashki që do modelojnë të gjitha praktikat e konsultimeve në Republikën e Shqipërisë. Është meritë kryetarit. Unë shpresoj shumë që sot ju të tregoni vetën tuaj dhe të na ndihmoni dhe ne të kuptojmë më mirë çfarë kërkon linja nga bashkia dhe nga sjellës. Ju falenderoj shumë se ndoshta zgjatem, por mua emocion që gjendem sot në këtë gjeneratore në mendje. Thank you.
ne impuși doctor. Și dar noi pe de pac informale, că să se moșa până în domnul și dacă ne spate informale, unele bindul și să nu trei, că identii ucrenii o să ne orici ucrenii pe plac cu drușturi și tașiteti, absolut niște ăștă besă shumë, që është shumë e detajuar se sa rrugjit dhe duhet të bashkim për atë të bëhet bashkë. Sepse ju shikoni në kërmështimin të edhe është shumë fokusuar edhe nga vetë. Duke të të edhe pa tjetër, edhe ne dim ku janë problemet kërësore në qytetit, nuk është që në qytetit. Por si një shtëpi, në qytetit fundit dhe është një shtëpi, si që shtëpin të uaj, asje një shtëpi nuk është gjithçka perfekte. Ok, një dhamë të djegur, ose dera për gjurëm, ose duhet të rinovuar tualeti, ose duhet bërë baqja, ose duhet bërë qatia, ose duhet bërë qatia. Do të edhe qytetit është një shtëpi e madhe. Ne e di për shembull që kemi gjëra që duhet të rinovojmë, dhe disa prej tyre kanë filluar, por ajo çfarë më pres më shumë, janë të gjitha ato ndërhyrjet e vogla që kërkojnë më shumë dëshirë, vullnet dhe kreativitet edhe patjetër me ato buxhete që mund të jenë në dispozicion për të ndryshuar sa do pak një gjendje të tillë apo të ndryshuar diçka që do të jetë në një ambient tjetër. Kështu që shumë easy going, shumë rahat fare, por çoni çan propozim mund të jeni për diçka që në syri juaj pasi shikon ndryshe nga pasion, do të jeni shoqë që do e keni një bazë që janë që kanë të njëjtin pasion si ti që është robotika apo informatika. Do e keni jeni gjatë evidentuar me njëri tjetrin. Okej. Tani po bëjmë një pyetje për të aktuar çfarë mund të si mund të ndihmojmë. Çfarë mund të bëjmë ne? E para këtë po e them kështu off the album, direkte që unë besoj që kjo është një hap shumë i mirë vetë qendra për të paktën që keni një ambient, që keni orarin tuaj, është edhe salla poshtë minus 1, që besoj ju keni qenë gjithë që ka ato gjëra. Në qoftë se ka nevojë për ndonjë logjistikë të caktuar. Çfarë ju duhet në një gjë? Po, domethënë që ta kuptoj dhe unë më mirë se cilë mund se kemi partnerë goxha të gjallë, të cilët për gjërat e tilla do të jenë shumë të interesuar. Po, mund të na lëshë të bazë në materiale, okay. Së mos... Që konsiston? Në të në pjesët të robotikës, ose do hapëm robotikë dhe kompjuterat, sepse okay. Janë dy gjatë më të rëndësishme për në emisuar. Po, dhe interneti që do dhe tu, por okay. Qëndra e ka internetin e vetë, që që kënë bëshë problem. Dhe ndoshta një specialist që të në dimon dhe të në autozon të ku në duhet të përqëndrojnë në vitë. Oke, të da bëjmë të tjera. Se është gjë shumë, jo, unë besoj shumë të tjetë edhe vetë. Tani kuptohet që jeta dhe gjithë nga bërë që si me thëmë, jemi këpej marë nga teknologjia. Nga përqena, po s'na përqena.
Edhe sidomos kur flasim edhe për një lloj kariere që ka një po quajmë një përgjigje shumë klare suksesi, kuptohet që degët që kanë të bëjnë tash me teknologjinë janë të para, të cilat ecin shumë fort. Edhe unë mbaj mend trendi ka figuruar besoj në Evropë në sistemin e bankut, i ku të gjithuva në të bodhimi, në të gjithuva në të bodhimi, në të gjithuva një valë që njerëzit po e kuptonin që IT-a, teknologjia, informatika, gjithë elementet janë gjëra të cilat kanë një shansë shumë të mirë, për që le themi një profesion të mirë, një fund garantuar dhe të përkuar shumë mirë. Në që të mirë i fronin sot studentet që mbarojnë dhejtë të tiba, ata punësojnë pa mbarojnë shumë. Pesa në madhe dyre, për ti të nga tregu i punës me një kuptor. Edhe kishtë, ta kesh pasion edhe ta në performos, në normal. Dhe shumica e studentet që janë të registruar dhe regjët e informatikës, teknologjisë, fillojnë karierën e tyre pa mbarojnë shumë. Edhe me paga, shumë të mira në njerën edhe se sa pedagogët që kanë sa. Dhe ti. Sepse tashme ka ndonë një fenomen që Covid-i e i dha këshu steroide që përshpetoj në njërë të frikshme. Kështë të duar trendi, po Covid-i e përshpetoj në shumë, që si do mos atat cilët, së do mos u plashen të programus, e tjerë më ratë, ti nuk e nevoj të bësh punë në Londër, ti nuk e nevoj të bësh në. Dhe ti jeton Tiranë, dhe po kontratën e ke të diku tjetër, e ke gjetë. Dhe ka shumë kompani në Tiranë që sot tash për këtë, janë duke e përgatitur. Por, mua më pëlqen shumë gjë se kjo është një gjë që është risi shumë e mirë, dhe mbi të gjitha, ne ju vitëm dim juve që të përgatitur një fakt në mirë, sidomos për rapin në pasëshmë, që është universitetin. Por, pse jo, që ne të ndezim atë që është një pasion shumë i bukur, që teknologjia dhe është shumë përkazin për robotikën, që është edhe shumë interesant. Nëse mund të shtoj diçka komentar, Për e thanën, thjesht që ka përkuar sot që InfoChip është një qendrë teknologjike, ne punojmë me programe të avancuara dhe filles atona ka qenë digitalizimi. Çdo program i mund që digitalizimi, që mund të vijë në kuadrë të kadastrës, nëse një kardër akoma në vera, di që është një program i avancuar që nënkupton digitalizime, skanime të shumë fletëve në dosjet që një mbajnë. Edhe ka institucione që i kanë qendrën e tyre apo selin në vera, Bashkia është në pozitë që të afuqizoj interese rinor të rinjve që janë në teritorin e saj, duke kërkuar që cila të kompani të rinjë, po dhe një këtë fuqi punëtore, e cila e prezenton, ma dhire, me një nivel pune konkret të rinjë, të mundet që ta negociojë, dhe përsoj është në pozitën e dyrë, ta negociojë që të mere, si të është të rinjë të talentuar, për të përqirë në këto programe. Edhe çdo program që bashkia vetë mund t'i njësoj për të digitalizuar bazën pra dokumentat muzeale, dokumentat që ajo i ka në arkivën e vetë, pra digitalizimi është pjesë arkivistikës dhe arkivistika studiohet sot në disa universitete. Janë opcione shumë të mira pune sepse Berati jeton me historinë, dhe historia duhet i shërbej edhe të tashmes në një mënyrë. Kështu që ishte thjesht një sugjerim i nxitur nga çfarë kërkojnë Vajza shumë e respektuar e kolegës anë të respektuar. Këtë një shumë të falë të rukës, kam respektuar për të. Ne në institut digitalizojmë 2 milion e lysëm të dhëna lysore qdo vitë. Punoj kërësisht me të rinë që kanë baruar informatikën, koha ka lorën që ndoshta programe të digitalizimit që bashkia vetë mund të inicoj, të kryo një mundësi konkrete, angazhimi në për asë profesionale. Nisë onë kryës dika nga ju. Pra këtëre vitin, tre qështë nga po tre probleme që do dojnë të shikoni ndryshë apo të reguluar apër mes ndryres bashkisë, budgetit. Kusht mund të nga ju me guzim, e kam probleme të në, e kam probleme të në, po kam probleme të këtë tjetër. Për të parë nëse janë të zgjithë shma për jo. Do të praktikisht në qasë të qojë, në shani. Që një dali hajde dali, ku të dali, ku të presnit. Da, shumë shumë pare këtë tigre. Shumë zhjo për kësha ka. Jo, realisht, kusha tre gjërat që ju do të dorit përmisoj që të para kësha. Për kësha ka, për batuta.
në këtë vështrimin tuaj. Më shumë si skuadra e Baptistës. Përcendon vetëm të shkollës. Vetëm të shkollës. Po vetëm të shkollës. Po kampionati juvenilis janë kampionati shkollave. Është kampionati shkollave. E kuptoj. Po mirë, atëherë ju këtë e dini shumë të thjeshtë për ta realizuar për një arsye shumë logjike. Në fakt fusha e ti e përmendet edhe vetë. Fusha e basketbollit aty kuptohet që ka gjithë logjistikën, ëh, domande të veshjes, domande është brenda gjithë standardeve që Merat nuk kanë së këtëtim. Por dhe vetë fusha e certifikuar për të bërë dhe ndeshje për dhe temi që të bëjë shkolla tjetër të bëjë ndeshje të shkolla juaj, ju të shkollit të tjetër dhe të Merat. Du e keni letësisht të bësh për. Përsa i përket pasaj krimit i një skuadre të qytetit, nuk është të reshe paralizushme, të jevë i sinqer, por kuptohet që është pak më pak në komplekse, sepse bugjeti që ajatë në komë pastaj, dhe e shkitë në nësë se ajatë do të funksionoj, është më ndërikuar, se të do të këtë një fushë ndërikuar, ka disa gjëra që duhet marrë në sfera. Por, për skuadrën e Bakdukës, unë besoj që është një gjë që ju vini tjetër e jeni super gabi. Edhe, pa tjetër e do të ndrymojmë, të duke afruar që jo, të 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 natorë modest, që të jabin një dorë, që për vizjet, që për uniforme. Uniforma, topa... Uniforma t'ja u bëjtë më nuk është problemi, po, uniforma dhe topa. Por, ka e oca kosto rrugës, se të bëni para më rrafë. Por, ajo që ju duhet bëni tani është të gjeni... Ani që mos në fëllisht e shkoni, e unë të gjitha deshet. Por kjo barët nga ju pasaj, se ne dhe të panela jemi. Ju i gjeni shokët dhe shoshët, ku vetë si duani mikse apo të darë, por... Kemi të në sinerë në pasë të pojë në shumë në ekspertë. Po, kemi dhe se aromat të përmënda. Dhe vëllëm, ne kemi filluar tashmë, bile unë para partit të shbëra dhe impostim, ne kemi filluar abilitimin e disa palestra, në kemi vend që të qimë të njërë, kemi reguluar dushemetet e mëralë që të bazë materiale, që palesat tani janë të apra duke koordinuar nga vetë trajnerët e sportet e caktuara, për të disiplinë të basketbol, volejbol, basketbol, dhe tashmë kam filluar, dhe në nëntor, në më gaboj, të muaj është kampionati i gjitha shkollave i volejbol.
Ne jemi vetë qytet me atë çfarë përfaqëson Berati, qoftë nga tradita sportive, por dhe si mansi e Tiranës, që ne nuk kemi pallat sportesh. Ne kemi një plan të ndërtuar, po merrem me atë, kemi një projekt shumë ambicioz, ku do të bëjmë një kompleks sportiv shumë të madh në qytet, ku të jenë fushat dytësore të futbollit. Ti e di si është interesant, edhe klubi të morit se vitin e bëmë në stadion, që është në sensë. Ku ne du të kemi fushat dytësore të futbolit, do kemi palatin e sporteve, kemi gjendur edhe vendin, do të kemi një brenda palatin e sporteve, do të kompleksi i të gjitha sporteve që ne kemi të ndarë, në peshë, në vitja, në mundja, kemi gjitha në një, po që një që ati, që vini zëmëra e sporteve. Dhe këtore, të nuk do të bëjtë me financimin e bashkisë, ne jemi duke të përmuar të mbarojnë projekte. Edhe, por, mua të betani që dishin gjë, mua të projekte, mua të njësi shpejetë, i gjenje. Që që unë po ka e të fazën e projektin, që këto e do bëhet me kapacitetet bashkisë dhe kundinë bashkisë. Unë besoj që ne të paktën, për që me këmë të topë, nuk pëtëm që se ndodhë për e qudinë 23-she, Po që se ne bëjmë vëndje kemë evidentuar, që se të një projekti, në 24 në atyre ku fillojmë pa tjetër fillojmë pa tjetër burë, për fushën në të bëjtë në shpejt, se fushën në imbyrë një gjëllë të atyre në bëjtë të derasa. Por të ndërët një pjesë që është në disa cotë, është një fazën, që për palatin e sportet me vjetër e projekte të gjithë në financime e Shqipëria, për fushat e sportet e basketbolit, për në kishtë në mendezirëm që 23. Plus dhe palat i sporteve do jetë për zhullin e ndeshje. Jo, pasaj, kur ta thash palat i sporteve, se atë do bëhe ndeshje të këndërën, që të kete dhe qik tifo të prëndër. Dhe palat i sporteve atë ofronë, të kem ndeshje të volejbolit, ndeshje të basketbolit, të kem një palat. Ndërko që ne do dhe kem pasas njëre. Por, këto janë dy problemet që unë shofë për të dojë sporteve. Por, duke të dhe këtë, edhe me mosha që jeni ju, nuk duhet të kureni nga problemet, s'pari ju dhëtë vazhdojni të stërvite një kësa më shumë, edhe gjatë që e përmino që palesa e vëpunë të zhgatë, ku palesa e vëpunë të zhgatë, s'pari ju vjeni një shkolla me më shumë fatë, ose të rinjë më shumë fatë qytetë. Kanë brënda që atisë shkollës, kanë të vetën fush basketbolin profesionale të qytetë. Edhe me doma dhe gjveshjes, me dushe, në ajo është bërë që nga që të bëjnë të ndeshje, po ishme më qikë shumë kompetitive, po jo me shumë tifos, sepse nuk është se kemi, si me ta që të mbajnë shumë njerës, por një kute që me ta mund të ndjemi një ndeshje. Nuk ka që është bërështë që njësë shkolla në shkolla, dhe nuk ka që të njëse dhe një nete në shkolla jashtë. Një që ka, një nga të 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 një Dhe vinim me ekipin tonë në lepohet, që kam një transportive dhe bërë ndeshe të një bakur karbonara. Për gjithë ishë nga mundi, goca tona fitoni. Goca e goca të goca të goca të fitoni. Goca e bërë i ovni shamina në ju, do të fitoni së të një dhe njerë. Të rekori që bakuta është përmisuar me kalim të një dhe. Ka pa të vede një sekret pëse fitoni, sepse ishë pusha e për njësi në Kuqovë, është të besoj shumë e duhet atim, Në atë kohë shërbente si një fush gjysën e mbyllur, e hapur në rutinin një natyrë, po bërë një stërvitje agresive, bajsa dhe ka qëtë sukseshme, bazë dhe ka sëston të patë në prezitim. Nërsa ne mund të shëtë kërgjimë të të tjetëve. Pra, nësa po kuptoj, po darin e paralizohen të dy qështje. Angazhimi në procese digitalizime, elektronike, kërkesa për të pasur të rene sportive për stërvitje. Në që se me leo për e ka në talensoj edhe pak më tepër.
kush mund të jetë po themi një kërkesë e tretë e cila realisht shikohet prej të gjithë të jurë dhe që mund të skete një lasë, përse të sytë të jurë.